Ua, Elvisi, hëmo, ka arti bleshçan tjetër gruas. Sa shume dashke mort qifja udhët. Nuk ja kam bler gruas unë ato, ja kam bler dashnore sa mand të keqen se mos të shpëton në njësë se është duke ardhë grua e ta. Edhe ti more Elvis, po paske që në kurvë burë mori degeneruar. Jam që atë dua shti vetëm se mos të shpëton në njësë dhe mos të thua gjë. Miro, mirë, mirë, mirë se ta ujtë. Si jemi? Mirë, mirë jemi. Parkova unë. Parkove shumë mirë. Sa bukur që bukur. Është këtu, shoqja ime e ngurtë vjen dhe blen gjithmonë këtu. Sa mirë, më beti. Herën e fundit mori si kjo çanta këtu, shpirtja? Shoqja e ngushtë, Elvis. Njiheni ju? Po po, me Elvisin kemi qenë shok lase. Është çuri shkathe, i hedhur rastësi. Moj të bën goli nuk e merr vesh. Ashtu është. Do blesh ndonjë gjë ti zemra bli ndonjë gjë të vogël. Ndonjë gjë të vogël. Merë në gjithë madhe moj, meri tëra, qarë thua ti. Ajo shoqja jote erdi bleu 2.000 euro gjera tjetri për të. Si, po, 2.000 euro? Ndërsa ti s'më blenë gjë mua. Na, na, ik, na, ik provoj njerë këtë, zëmra. Ik provoj njerë këtë. Në rejbë. Amori. Ore, qa bënë se më gropose, ola, qa bënë? Qa bëjun? Ti do futur në dhe mor do futur. Qysh mor ke dashë në ore mor? Si s'të vjen turp, go gjaburë. Qarë bëti? Po janë për çuna. Ah, për çuna janë. Po mirë, merë në një tjetër, mos edhe ikim. Merë në një tjetër edhe ikim. Si në një more, merë moj mbushi. Më thoshte Elvisi, tani kësishe ti, do t'a derdi lekun, so do shpenzoj shumë për ty. Po, po.